Mirë se vini në Yjet Flasin. Sot Yjet kanë një mesazh të veçantë për ju, ndaj qëndroni me ne deri në fund për të zbuluar çfarë ju pret. Abonohuni në kanal që të mos humbisni asnjë parashikim dhe asnjë mesazh nga Yjet. Universi zgjedh favoritët, 4 shenja hyjnë në ditët më me fat të muajit. Energjitë e universit janë në lëvizje dhe këtë herë nuk janë të zakonshme. Një valë e fuqishme fati po afrohet dhe nuk do të prek të gjithë njësoj. Ka momente në jetë kur gjithçka duket sikur hapet vetë, kur rrugët pastrohen, kur mundësitë vijnë pa i kërkuar dhe pikërisht këto ditë janë të tilla për disa prej jush. Yjet kanë bërë zgjedhjen e tyre. 4 shenja janë vendosur në qendër të kësaj energjie të rrallë, duke hyrë në një periudhë ku fati, paratë, rastet dhe surprizat pozitive fillojnë të shfaqen njëra pas tjetrës. Nëse je një nga këto shenja, përgatitu sepse ditët që po vijnë mund të ndryshojnë shumë më tepër se sa mendon. Ujori, për ujorin, kjo periudhë vjen si një shpërblim i vonuar. Gjëra që i ke pritur prej kohësh, që ndoshta i kishe lënë në heshtje apo i kishe menduar si të pamundura, fillojnë të marrin formë. Mund të vijë një mundësi financiare e papritur, një ofertë pune apo një ide që kthehet në fitim real. Ajo që e bën këtë moment të veçantë është fakti që gjithçka duket sikur rrjedh natyrshëm. Nuk ke më nevojë të luftosh si më parë. Universi po të hap rrugën dhe mjafton ta ndjekësh. Në dashuri, një komunikim i rëndësishëm mund të ndryshojë gjithçka. Dikush mund të afrohet me sinqeritet ose një lidhje ekzistuese mund të marrë një kthes shumë pozitive. Peshorja hyn në një nga fazat më të bukura të këtij muaji. Energjia që të rrethon është e pastër, e lehtë dhe shumë pozitive. Kjo do të thotë që çdo vendim që merr në këto ditë ka më shumë gjasa të çojë drejt suksesit. Në aspektin financiar mund të vijë një zgjidhje për një problem që të ka mbajtur pezull. Paratë mund të hyjnë në mënyrë të papritur ose mund të hapet një derë e re që të sjellë stabilitet. Në jetën personale, ke një magnetizëm të fortë. Njerëzit të kërkojnë, të dëgjojnë dhe duan të jenë pranë teje. Kjo është koha për të krijuar lidhje të rëndësishme. Britsjapi është një nga favoritët kryesor të kësaj periudhe. Puna që ke bërë në heshtje, përpjekjet që nuk i ke treguar askujt, tani fillojnë të japin frytet e tyre. Mund të marrësh një lajm që lidhet me rritje në punë, një projekt që realizohet ose një pagesë që e ke pritur prej kohësh. Këto ditë janë perfekte për të marrë vendime të rëndësishme. Çdo hap që hedh tani ka potencial të madh për të çuar në një nivel tjetër. Në dashuri, stabiliteti dhe qartësia do të jenë çelësi. Gjërat bëhen më serioze dhe më të sigurta. Akrepi hyn në një fazë shumë të fuqishme transformimi, por këtë herë në anën pozitive. Një energji e re po të shtyn drejt suksesit dhe realizimit personal. Një mundësi që duket e vogël në fillim mund të kthehet në diçka shumë të madhe nëse e kap në momentin e duhur. Intuita jote është më e fortë se kurrë, ndaj beso tek ajo. Në aspektin financiar mund të ketë rritje, por edhe një vendim i zgjuar që të sjellë përfitime afatgjata. Në dashuri, pasione të forta dhe emocione të thella. Dikush mund të hyjë në jetën tënde dhe të lërë gjurmë të forta. Këto ishin 4 shenjat që universi ka zgjedhur si favoritët e këtyre ditëve. Nëse e gjete veten në këtë listë, përgatitu të shfrytëzosh çdo mundësi që të vjen, sepse momente të tilla nuk zgjasin përgjithmonë. Shkruaj në komente shenjën tënde dhe na trego nëse e ndjen këtë energji që po vjen drejt teje. Dhe nëse do të dish çdo ditë çfarë kanë rezervuar Yjet për ty, mos harro të abonohesh në kanal dhe të aktivizosh njoftimet. Fati mund të trokas në çdo moment, por vetëm ata që janë gati e hapin derën.